Zonja Tahiri, me që e përmendët, ju keni qenë krye negociatore në dialog dhe arkitekte e marrëveshjes së asociacionit, e cila ende sot mbetet e pazbatuar. Duke parë rrjedhën e dialogut, hapat prapa që janë shënuar në marrëdhëniet mes dy vendeve kohët e fundit, çfarë mendoni se po bëhet gabim tani dhe çfarë do duhej të ishte bërë ndryshe atëherë? Masi më quajt arkitektem, aty ju tregoj cila arkitekte jam unë për dialogun e Brukselit. Unë jam arkitektja e shtrirje se sovranitetit të shtetit Kosovës në veri, dhe arkitekja e cila ka përdorë gërshërët, që nuk ka lejuar që tema veriu të shtrohet në dialog. E sa i takon asociacionit, që kemi mbri ne në vitin 2015, ju them, është në pajtim me kushtetutën, pa kompetenca ekzekutive, nuk krijon nivel të tretë, madje Mogherini me letër e ka garantuar, ndërsa Kurti ka pranuar asociacionin i cili ka brenda rezolutën 1224 që i jep sovranitet unëmikut dhe ja merr Kosovës. Madje sot apo dje e keni deklaratën e presidentes së Kosovës e cila përmend se ka kompetenca ekzekutive dhe që të janë të shqetësuar. Pra, nëse kërkoni arkitekta të gabimeve, ju lutem, thirrni pak Kurtin.